Gati pa dinere, thellohet skandali ish presidenti Partizanit, plas deklaratën bombë dhe bën paralajmërimin e fort, edhe e shkëlzen i dherë Gita më bën presion, në emër të familjes Berisha mu ofruan, ish presidenti klubit Partizani, parolat shiftuar në një emision, ka zbardhur të tjera detaje nga privatizimi ish kompleksit, që qoj pas hekurave jem Arber Maltezin, ndërsa u la në detyrim paraqitje ish kryeministris Ali Berisha dhe ndërtuesi Fatmir Bektashi. Ai tregoi disa episode se si kërcënohej në emër të Berishës nga familjar të tij, por edhe nga funksionar shtetror dhe të policisë për t'u larguar nga ish kompleksi, Laçi përmendi disa prej personave që sipas tij kanë bërë presion. Në emër të Berishës më kanë bërë presion dhe ministri i mbrojtjes Imami më kanë thënë që duhet të largohem nga klubi. Me mesaj, me telefonata në mënyrë direkte, më kanë larguar disa herë me forcë dhe ne përsëri futeshim. Na thoshin të ikim nga klubi, të ikim në rrugë deri në atë pikë që është ndërruar një shef komisariati dhe ka ardhur një njeri Berishës. Tonin Vici na ka thirrur në komisariat dhe na ka bërë presion të gjithë zinxhirit të ekipit Partizanit, na kanë thënë mos t'ju shohim më tek fushat. Të gjithë na kanë bërë presion, edhe shkëlzen Berisha, si Tonin Voci dhe Kuliçi na kanë kërcënuar. Xhimbe Gea atëherë drejtonte policin. Presionet e Tonin Vocit na bënte presion ditë natë me polici. Presion direkt mua, më bënin që të më thyenin mua, më ka thënë Kuliçi me Tonin Vocin, pos u largove, nuk e dim se çfarë do të bëjmë. Kuliçi mbronte interesat e familjes Berisha, unë kam e mesaj. Në atë periudhë kohë të gjithë flisin emër të Berishës. Më vonë, u vura në djeni të disa dokumentave të cilat ato mund t'i fshin dokumentet, por jo në Itali. Në Firenze kemi dokumente që tregojnë se ish klubi është pronë shtetit. Ne kemi shkuar në Kamës, një person i papar në Kamës ishte Erzem Breçani. Nuk na kanë lejuar të afrohem, ka thënë ai. Ish presidenti klubi deklaroi se presione ka patur edhe nga vedjali dhe vajza e ish kryeministrit Shkëlzen dhe Argita Berisha. Me Partizanin është luftuar nga të gjitha anët, kudo që kishte njerëz Berisha. Kanë qenë direkt akuzat të paqena për mua, presioni direkt nga Sali Berisha, edhe Maltezi, edhe Shkëlzen Berisha dhe Argita e shoqa na kanë bërë presion se janë prona tona. Përmendim kudo Sali Berishën në çdo ambient. Si nuk pas ka përgjegjësi sot Berisha, ka bërë një padrejtësi të papar. Unë bëra të pamundurën, por i morën me dhunë të papar. Si sot, nuk pas ka përgjegjësi Berisha. Pse duhet na vi keq, i vjetër e gjuna. Kujdoj që t'i vi, koha le ta paguaj. Ka bërë padrejtësi të papar. Unë bëra të pamundurën, por i morën me dhunë shtetërore, me mekanizëm të dhunshëm të papar. A i zburoj dhe shifrën që i kanë dhëmë për ta blerë. Mua më kanë dhënë oferta për të më mbyllur gojën pasi refuzova, filluan presionet. Më kanë ofruar 500.000 lekë euro, kesh, departamente. Kanë bërë oferta, më kanë ardhur në emër të familjes së Sali Berishës. Unë kam thënë se nuk mund të shkel mbi mundin, shtoj ai. Ndërmjetësit kanë qenë Agron Kuliçi dhe ish drejtori i policisë së Tiranës. Pas ofertave kanë qenë presioni, sa herë që ata vinin për të na përzën me forcë nga fushat, na përzinin, vinin me urdhër të Berishës. Ne ziheshim me policë të pafajshëm që ata i urdhëronin, ndërsa i quan pozitive masat e sigurisë për Berishën, Maltezin dhe Ortakun, ish presidenti Partizanit, Laçi thekson se do të bëj paditëre, ndërsa kërkon që spak ta marrë në pyetje në lidhje me aferën. Do marrë edhe vet hapa ligjor, kudo që të jem. Do ruaj kontaktet me drejtësinë shqiptare. Pres që të më thërasë spaku, për mua personalisht dhe për të gjithë njerëzit që jetojnë në vendin ton, është një hap i madh sepse do të besojmë në drejtësi. I kam ndjekur të gjitha ecurit e lajmeve, besoja, por është pak e vonuar. Mua në aspektin personal më është bërë plus sepse me këto fakte sot unë jam arrestuar disa herë për një diçka që se kam bërë që kam dashur të shes ndeshjen Rubini Sukthi që rasi akuz. Avokati tha se po e fusni këtë që ta mbani pak në burg. Kishte lidhje dytësore me privatizimin sepse nuk pranova ofertën e tyre. Mos kisha rezistu, unë do të kisha marrë 500.000 euro dhe ambientet e ndërtimit, por unë nuk kam firmosur kur kontrat me to.
Un po i parëqis faktet, si jam arrestuar, si nuk jam lënë të mbroj veten, si kam bë burg në Itali. Jam ekstraduar në Itali dhe kam mbaruar një burg në munges. Do t'a përdor edhe në aspektin tim juridik. Dëm shpërblimin nuk do t'ja marë taksa paguesve shqiptar. Pasi provuan të më fusin në burg në Tiran, pastaj nipi i Berishës, Dritan Berisha ka ecur në Itali dhe ka mbledhur faktet pa qenë. Unë jam dënuar në munges, jam ekstraduar pasi Dritan Berisha ka ardhur shef Interpoli në Shqipëri. Unë nuk i kisha shkelur në kallo dikur Berishën, shtoi Laçi. Në këtë çështje për të cilën autoritetet kanë vënë përpara përgjegjësisë tre personat e parë, ish presidenti klubit, shprehet se ka disa emra të tjerë që mungojnë. Erzen Breçani erdhi në komisariat por ruante. Mungon zinxhiri i policisë pas Fatmir Bektashit, duhet të jetë edhe Xhim Begeja në dosje e Digji Tirana që rrihte gjoksin. Ai është daja i Jam Arber Maltezit. Publikisht janë edhe të tjerë. Arben Imami ishte generali që hyri mbi tanks, u bë ministër sepse Rada Kort firmoste letrat për t'i dhënë klubin ndëndrit Berishës, dhe Fatmir Mediu është bërë presion edhe nga FHSH.